ajo që njihet nga ehlusuneti, pra që njihet nga ehlusuneti është se ata besojnë se imani i ka 3 rukne, pra imani është besim me zemër, i'tikadun bil janan, besim me zemër, wa qaulun bil lisan, dhe fjalë me gjuhë, wa amalun bil jawarih, dhe vepër me gjymtyr. Pra, sipas besimit të ehlusunetit, imani i përfshin të treja këto. Në terminologjinë e shariatit, imani e përfshin besimin që e ke në zemër, veprat e zemrës, e përfshin fjalët që i thua me gojë, fjalët e mira në krye të cilave është shahadeti, pra dëshmia la ilaha illallah, dhe i përfshin veprat e mira që i bën me gjymtyr. Veprat e mira që i bën me gjymtyr. Dhe nga gjeneratat e para të muslimanëve, nga selefi i muslimanëve, është transmetuar edhe një fjalë tjetër. Ata thonë el iman qaulun wa amal. Imani është fjalë dhe vepër. Me fjalë është për qëllim fjala e zemrës dhe fjala e gjuhës. Fjala e zemrës është për qëllim kur zemra i thot po besimit, kur e pranon besimin. Dhe fjala e gjuhës është dëshmia, shahadeti, kur njeriu me gjuhë e deklaron se ai beson në Allahun subhanahu wa taala dhe se Muhamedi beson se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është pejgamberi i fundit. Kjo pra është fjala. Imani është fjalë dhe vepër. Fjala është për qëllim fjala e zemrës dhe fjala e gjuhës, e gojës. Ndërsa me vepër është për qëllim veprat e zemrës dhe veprat e gjymtyrve. Veprat e zemrës është dashuria ndaj Allahut subhanahu wa taala, frikë respekti për Allahut subhanahu wa taala, shpresa në Allahun, mbështetja në Allahun. Të gjitha këto janë veprat zemrës, të cilat burojnë nga imani dhe hynë në iman. Dhe veprat e gjymtyrve, të cilat janë pra namazi e kështu me radhë, veprat që njeriu i bën me gjymtyr. Dhe krejt këto e formulojnë atë që ne e quajmë iman. Pra kjo është pjesa e parë që ka të bëjë me besimin e ehlusunetit në lidhje me imanin, se imani është fjalë dhe vepër, apo me fjalë tjera besim me zemër, fjalë me gojë dhe vepër me gjymtyr. Dhe pjesa tjetër që është veçoria e ehlusunetit është se besojnë se el iman yezid wa yankus. Imani shtohet dhe paksohet. Imani shtohet dhe paksohet. Thot Imam Buhariu rahimahullah, Imam Buhariu njihet shkruesi i Sahihut Buhariut, librit të haditheve, një prej dietarëve më të mëdhej të selefit, të gjeneratave të para të muslimanëve. Thot Imam Buhariu, thot e kam shkruar hadithin nga më shumë se 1000 dietar. E kam shkruar hadithin nga më shumë se 1000 dietar. Kulluhum yaqul, të gjitha ata thonë el iman qaulun wa amal, imani është fjalë dhe vepër, yezid wa yankus, shtohet dhe paksohet. Pra, imani, cilësia e imanit është se shtohet dhe paksohet. Shtohet me vepra të mira dhe paksohet me vepra të këqija. Apo siç kanë thënë shumë prej selefëve, el iman i'tikadun bil janan wa qaulun bil lisan wa amalun bil arkan, yezid bi ta'ati rrahman wa yankus bi ta'ati shejtan. Imani është besim me zemër, fjalë me gojë, vepër me gjymtyr, shtohet duke respektuar Rahmanin, Allahun, dhe paksohet duke respektuar shejtanin. Ky pra është imani tek besimi i ehlusunetit, për dallim nga grupe që janë jashtë kësaj, të cilët besojnë se imani nuk shtohet dhe nuk paksohet. Dhe argumentet e kësaj që ne i cekëm janë të shumta, sa i përket asaj se imani e përfshin edhe veprat, është
hadithi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ku pejgamberi alayhi salam thot el iman bid'un wa sab'una shu'ba, imani është 70 e disa pjesë. A'laha, më e larta pjesë e imanit është qaul la ilaha illallah wa muhammedur rasulullah. Më e larta pjesë e imanit është fjala apo thënia e dëshmisë la ilaha illallah muhammed rasulullah. Wa adnaha, pjesa më e ulët e imanit është imatatul adha anit tariq, ta largosh një pengesë prej rruge. Wal haya'u shu'batun min al-iman, dhe turpi është një pjesë e imanit. Pra pejgamberi alayhis salam po na tregon se imani formulohet nga më shumë se 70 pjesë. Pjesa më e lartë është thënia la ilaha illallah. Pjesa më e ulët është ta largosh. Pra më e larta thënia fjalë me gojë, ta largosh një pengesë prej rruge, kjo është vepër me gjymtyr. Wal haya, dhe turpi, thot pejgamberi alayhis salam, turpi është pjesë e imanit dhe turpi është çështje e zemrës, çështje e brendshme. Pra të tre këto gjëra pejgamberi alayhis salam i quajti iman. Dhe Allahu në surën Bekare e quan namazin e quan iman, besim. Thot Allahu i lartësuar, wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum, dhe Allahu nuk dëshiron që tua humb juve imanin tuaj, është për qëllim namazin që e kanë bërë në drejtim të Beitul Maqdesit, në drejtim të Jerusalemit. Po ashtu prej argumenteve që se imani shtohet dhe paksohet, është fjala e Allahut subhanahu wa taala në surën Al-Anfal, innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Thot Allahu i lartësuar, besimtarët vërtet janë ata të cilët kur përmendet Allahu ju rënqethen zemrat e tyre. Dhe kur u lexohen atyre ajetet e Allahut, ajetet e Kuranit, zadatuhum imana, u ashton kjo gjë imanin. Dhe çdo gjë që shtohet, po ashtu paksohet.